Ta sulmet në raport me partitë e tjera, i ke në diskurs, i ke sulmet që këta janë jo parimor, këta janë e të tjera. I bie që presionin po a bën partive të cilat po qëndrojnë besimtare dhe të vullnetit që e kanë marrë nga qytetarët. Në fakt, diskursi jonë do duhet të ishte e kundërt nëse ka ndonjë deputet që lëviz nga partia, aty ta gjykojnë. Siç për shembull lëvizjave të vendosje ka gjykuar çdo kë që ka dalë nga lëvizjave të vendosje, si tradhtar, si të shitur tek devollët e të tjerët. Nuk e ka marrë largimin nga bindja brenda subjektit si bindje demokratike, por e ka cilësuar si tradhti. Po, veçan e kam për sasinë hakun e kritikës. Nevoja për me shpall engjoj të pagabushun, jo me katar, edhe me yll mballa, se mos ta me yll mballa se kesh kuptuar, po me qysh me thonë me han mball, vetëvendosin edhe krejt pagabushun, nuk do të ekzistojë, nuk është e shëndetshme për demokraci. Pajtohem me ty. Edhe na do t'i gjykojmë, t'i kritikojmë, edhe t'ju sugjerojmë përmirësim në qeverisje, në koncepte politike edhe në bëmje edhe të parlamentarizmit partisë fituese në këtë rast vetëvendosjes. Por jo ti abstrahojmë apo ta hekum kritikën edhe nevojën e këtë shkuptimit nga ana e ish partive opozitare. Do të ideja mbajtjes së zgjedhjeve është ta nxjerrën fituesin. Qoftë edhe relativ, për të marrë në këtë rast vetëvendosjen. Jo shkojmë me teket e opozitës që s'ka fitu. Ka mujt me fitu edhe në rregull jemi.